Mendo momentet që të ndryshojnë jetën. Mendo një familje të lumtur dhe të shëndetshme. Siguro shëndetin, duke filluar nga 150 euro në vit dhe përfito një kontroll shëndetësor të përgjithshëm në vit, kontrole diagnostikuese dhe shpenzime për medikamentet. Nëse dëshiron të sigurosh shëndetin, ka vetëm një emër: Sigal, Unika Group Austria. Të dhurosh gjak është një akt human, por të marrësh gjak të sigurt është një drejtë. Dhuroni gjak, shpëtoni jetë. Kryqëzuesi shqiptar falënderon dhuruesit vullnetar dhe ju bën apel qytetarëve të dhurojnë gjak. Nëse mendoni të dhuroni gjak, ju mund të drejtoheni në bankat e gjakut në spitale.